Të nderuar ndëgjues të Radio Maris, mirë se erdhët në emisionin Bashkëbisedime në studion e Radio Maris e Kosovës. Në mikrofon jam unë Don Fatmiri dhe sot i kam të ftuar dy bashkëbisedues, Dr. Violeta Zefi, psikologe, dhe Don Stefan Dodes, drejtori i Radio Maris Kosovës, për të biseduar për një temë shumë aktuale. Jemi edhe në kohën e cila na shtyn të bashkëbisedojmë për një temë e cila na preokupon, por edhe kemi dëshirë të ndëgjojmë. Tema e sotme që kemi zgjedhur është koha e pushimit, një nevojë e njeriut modern. Violeta Zefi është psikologe, ka kryer doktoraturën dhe tash është ligjëruese këtu në Prishtinë. Violeta, mirë se ke ardhur, faleminderit për përgjigjen ftesën tonë. Mirë se u kam gjetë, faleminderit për ftesën. Po fillojmë një herë me juve. Kjo temë, koha e pushimit në aspektin psikologjik, çfarë do me thënie ka për psikologjinë pushimi, koha e pushimit, çfarë asociacione na nxjerr fakti i saj? Po Don Fatmir, psikologjia i kushton jashtëzakonisht rëndësi fillimisht, më duhet ta them punës, për shkak se është një prej elementeve më të rëndësishme njerëzimit, por krahas kësaj, krahas punës, psikologjia i kushton një rëndësi jashtëzakonisht shumë të veçantë edhe kohës pushimeve. Prandaj ka një mori studimesh të cilat janë fokusuar në efektet ose impaktin të cilin e ka pushimi në efektin në përgjithësi, do thot në aspektin psikologjik, por krahas aspektit fizik ose shëndetësor. Këto hulumtime kanë treguar se këto studime kanë treguar që pushimet në përgjithësi ka një impakt jashtëzakonisht shumë të rëndësishëm në aspektin psikologjik dhe emocional. Disa për këtyre aspekteve janë në uljen e tensionit të individit, do të thotë tensionimit përgjithshëm gjendjes tina, duke pas parasysh që individi i kohës moderne është jashtëzakonisht shumë i angazhuar, jeton një dinamik jashtëzakonisht të madhe, me ndryshime të mëdha përreth tij në aspektin personal, familjar dhe social, kështu që pushimet në psikologji mundemi me thonë që janë një domosdoshmëri, pra psikologjia i karakterizon kështu si një domosdoshmëri, e jo një alternativë, do thotë po një domosdoshmëri e jashtëzakonshme, e cila do të ndodhë në periudha caktuar të vitit, varësisht se kur individi preferon që ti shfrytëzoj ato pushime. Në bazë këtyre studimeve, por edhe në përgjithësi, a preferohet të jetë koha e pushimit, siç e bëjmë ne, pushimi vjetor, për shembull ky veror, që tashti për fat keq as koha s'na ka mbajt mirë, edhe shumë prej pushuesve s'kan arritur ndoshta të realizojnë ato pushimet e veta. Por a preferohet në aspektin psikologjik që të bëhet pushime disa herë gjatë vitit, apo të kem pushime më të gjata një vjetore? Një mori e studimesh kanë treguar që preferohet ketë gjatë vitit disa pushime, pra një pushim i zgjatur, rreth 20 ditë, për shkak se atyre që i tha më herët, për shkak ngarkesa të mëdha që i kemi secilin punën edhe aktivitetet tona, por nuk mjafton me kaq, por gjatë vitit preferohet normalisht aq sa është e mundur që gjatë vitit kemi 2 eventualisht 3 pushime, 2-3 ditore, ndoshta normalisht edhe me një javor, nëse është e mundur, nëse na lejojnë edhe rrethonat cilat i kemi secili prej nesh përreth, për shkak të punës dhe aktiviteteve cilat i kemi, jo secili prej nesh i ka ndoshta gjitha mundësit për të shfrytzuar në maksimum ditët e lira, por megjithatë studimet kanë treguar që një 20 ditësh është i domosdoshëm për të liruar nga të gjitha aktivitetet dhe normalisht për të ulur pak nivelin e stresit që na karakterizon secilin prej nesh, dhe gjatë vitit pastaj të kemi nëse është e mundur 2 ose 3 pushime të shkurtra sa për të larguar nga rutina e zakonshme ditore. Don Stefan, kur bisedohet për kohën e pushimit, në shumë herë njerëzit e mendojnë se koha e pushimit është një kohë
e zbrazët. Edhe vetë fjalët që vjen në gjuhë të huaja si anglisht vacation, vjen vakance italisht, vjen nga gjuha latine, që do me thonë një kohë e zbrazët. Dysi njerëzit e kanë një bindje, një koncept se në pushim s'do të me bëj asgjë. Si e shohim ne si kish dhe me çfarë duhet ta mbushim atë kohë, megjithatë është një kohë e lirë, por nuk është kohë e zbrazët. Përvoja e zbrastis në jetën shpirtërore është shumë interesante. Ndoshta njerëzit e sotshëm flasin për këtë zbrasti pikërisht sepse ndoshta janë të bombarduar me shumë gjëra. Dëshirojnë më të tërhiq nga aja zhurmë e tepruar. Vetëm që tash problemi këtu është që tërheqjen ose heqjen dorë prej këtyre gjërave të jashtme, ashtu të themi, zhurmës, informacioneve të shumta, mos ta keq kuptojmë kuptimin që ti themi edhe Zotit largohu, në kuptim se edhe ti po më pengon, ashtu të themi. Ndoshta prapa kësaj fshihet edhe ai qëndrimi që çështja me Zotin është punë e lodhshme, e mundimshme. Prandaj është edhe koha verore, mendoj një rast i mirë, pikërisht që të pikë njerëzit ta shqyrtojnë që nëse pushoj prej gjërave fizike, ashtu të them, punës, lodhshme, stresit, provimeve, kështu me radhë, që mos të mendoj tash që as Zoti nuk më duhet. E këtu teologët ose edukatorët fetar janë thirrur që njerëzve ndoshta në këtë drejtim t'ju a bëjnë me dije që njeriu që shkon në pushim megjithatë nuk do të thotë që e lë Zotin anash, sepse edhe vetë Zoti, siç na thotë edhe Bibla, ka pushuar, ashtu me thënë në mënyrë simbolike. Mirë, këto e gjojmë te libri i Zanafiles, në fillim kur Zoti pas 6 ditëve, të 7-ën ditë pushon së krijuari. Ky pushim e ka një domethënie shumë të madhe teologjike, sepse pushimi nuk është një ndalesë apo një largim nga krijesa, po pikërisht vështrimi i krijesës çfarë është. Dhe koha e pushimit, me një farë mënyrë duhet të jetë një kohë reflektimi për vetveten, dhe që duhet ta shikojmë ne kush jemi, ndoshta nga ritmi i shpejt, i zhurmshëm, i ngarkuar i njeriut modern, pikërisht edhe temën që e kemi zgjedhur, nevoja e njeriut modern, sepse duhet të lirohet nga ai ritëm nganjëherë për ta parë vetveten, për të takuar me vetveten. Koha e pushimit, a mund ta marrim Don Shtefan si kohë që unë e takoj vetveten? Patjetër. Pikërisht edhe një prej qëllimeve kryesore është pushimeve verore ose pushimet në përgjithësi është që po themi ashtu, ta imitojmë Zotin. Zoti që ka pushuar në kuptimin që ta kundëroj dhe ta shijoj, ashtu të themi, bukurinë e krijesave. Dhe këtu shembull për një krishter është e diela. E diela në kuptimin që i kushtoj Zotit vëmendje, energji, në kuptimin që ashtu siç e that, e kundëroj një gjë që është duke më ndodhur, e kundëroj mirësinë e Zotit, i kushtoj vëmendje edhe vetvetes se sa jam i lidhur me këtë burimin e jetës, si thush, me këto burimin, me këtë freskinë, se Zoti gjithmonë është i freskët, ashtu të themi, gjithmonë i pushueshëm, edhe nuk lodhet. Por kjo është një metaforë, si të thush, një mënyrë e të thënit në Bibël që ta kuptojnë edhe fëmijët, ashtu të themi, sepse fëmijët edhe kështu i kuptojnë gjërat në mënyrë më lehtë. Prandaj edhe thuhet që Zoti pushoi. Por qëllimi është këtu pikërisht që ne të mësohemi të hyjmë në vetvete, ta bëjmë një rregull brendshëm, sepse pushimi pikërisht vjen prej një lloj kur i rregullojmë gjërat për brendshëm, ashtu të themi. Nëse për shembull personi i sotshëm, njeriu modern, është shumë i ngarkuar dhe këtë vëmendje i ka shku jashtë, si thush, pushimet verojnë një mënyrë jashtëzakonshme që me bën rregull në veten e vet. Mi vendos prioritetet, me pa a mos ja ka zon venin Zotit diçka tjetër. Paraja, puna, fama,
njerëzit janë kështu në vrap për këto gjëra dhe vërtet është shumë e rrezikshme që personi pastaj edhe si duket edhe viteve të fundit po flitet për atë smundjen psikike burnout ose si quhet ajo. Lodhjen e tepruar, një lloj shkrumbimi nga ngarkesa për gjërave të stërngarkuara. Që i ka sot. Kjo është gjithashtu një shenjë që për njerin e meqërisht dash të jetë një shenjë, prit diçka nuk është në rregull tek unë. Diçka duhet të risistemohet, ashtu të them, ose prioritetet të vendoset, çka është më e rëndësishme, çka është më pak e rëndësishme, çka duhet të lihet për më vonë. Nuk janë këto gjërat e rëndësishme menjëherë. Disa gjëra kërkojnë kohë për të reflektuar, për të medituar. E pushimi është një rast i mirë për të medituar edhe për jetën time, si është raporti me vetveten, me të tjerët, a mos i kam harruar ndoshta të tjerët, ndoshta tepër kam hyrë veten, ndoshta vetëm jam tu i pa vetëm nevojat e mia, edhe kjo është një lloj rreziku, e pushimet vërtet mi hapin ashtu të them horizontet, që me pa edhe gjëra të reja, edhe me ndryshu. Njeriu modern e ka vërtet një ritëm të shpejt dhe ka problem nganjëherë mu taku me vetveten dhe jo vetëm pushimeve, por edhe gjatë kohës së punës, e thatë shumë mirë Violeta që në fillim që pushimi gjithmonë mirret edhe në raport me punën, sepse me aktivitetin ton. Kohët e sotme kanë ndiku më shumë, ka më tepër një nevojë njeriu që ato prioritete që i tha Don Shtefni, ndoshta edhe prioritetet në punë që nganjëherë aq shumë lodhemi, aq shkojmë në djegje të energjive tona, saqë pushimet ndoshta bëhen edhe stresuese. Fillon të bëhet edhe pushimi një stres, sepse sa rrin ndoshta ta menaxhosh mirë. Çfarë duhet ne të bëjmë edhe gjatë kohës aktiviteteve tona që të mund të përgatitemi për pushime? Para se t'ju përgjigjem pyetjes tuaj, më duhet vetëm diçka sepse merr dhe si nga ajo që e tha Don Shtefni edhe jo, do thot Don Shtefni tha që është një lloj meditimi, pushimi dhe një lloj reflektimi, edhe në psikologji ka një shpjegim të ngjashëm për shkak se secili individ gjatë një periudhe gjatë kohore, qoftë një vjeçare, ndalet dhe reflekton mbi atë se çka ka synuar për atë vit dhe çka ka realizuar, cilat kanë qenë, le të themi kështu, objektivat e tij dhe normalisht ka synon mbas atij pushimi. Për t'ju përgjigjur pyetjes tuaj, normalisht që secili prej nesh ka prioritete të ndryshme. Mirë po, edhe në aspektin profesional, pushimi konsiderohet një prioritet. Pse e themi kështu? Duhet konsiderohet. Ne e dim, jetojmë në një shoqëri jo shumë në një shoqëri relativisht të varfër, me probleme të natyrave të ndryshme, sociale, ekonomike, politike, cilat reflektojnë në mirëqenien e përgjithshme të individit, por aty ku mundemi, do ta themi kështu për fat keq, sepse jo gjithë i kanë mundësitë e njëjta, por duhet konsiderohet prioritet pushimi. Pse po e themi këtë? Sepse është jashtëzakonisht shumë e rëndësishme që gjendet kohë për të relaksuar dhe për të tendosur nga ngarkesat e mëdha të cilat na karakterizojnë secili prej nesh. Pra, një pjesë e madhe e njerëzve do të me potencu, sepse është shumë e rëndësishme, nuk pushojnë mirëfilli edhe atëherë kur shkojnë në pushime. Pse ndodh kjo? Sepse jemi të bombarduar çdo ditë me teknologji, me rrjetet sociale, me gjithçka, do thot jemi të pashkputur edhe atëherë kur jemi në pushim. Një pjesë e njerëzve shfrytëzojnë pushimet për të punuar, do thot shkojnë në një vend kudo qoftë ai, kudo që ata preferojnë, por nuk shkputen nga, le të themi kështu, nga realiteti që i rrethon ata dhe normalisht nuk pushojnë ashtu si duhet. Pushimi ndër të tjera, pra përpos siç tha më herët aspektit fizik, ka rëndësi shumë të madhe në aspektin emocional dhe mbi gjitha shumë e rëndësi për me u potencu që pushimet shfrytëzohen ose do duhet shfrytëzoheshin
edhe për me I forcu matutje lidhjet familjare, sociale ose shoqërore, sepse kjo është një element shumë I rëndësishëm dhe këtë e them edhe bazuar në studimet që janë bërë në këtë fushë, sepse pushimet janë shumë të rëndësishme për shkak dinamikave që na rrethon, shfrytëzohen ato momente pushimit për të me I forcu këtë lidhje dhe njëkohësisht ajo që është po ashtu shumë e rëndësishme dhe që ka dalë si rezultati I hulumtimeve është që do të kushtohet sidomos kohë kualitative dhe vëmendje e veçantë sidomos fëmijëve gjatë kohës së pushimeve, sepse gjithë e dim që familjet janë shumë ngarkuara, ka nivel lartë stresit për shkak problemeve ndryshme që na rrethojnë dhe normalisht që gjendet një kohë e cila nuk është vetëm kohë sa për të kaluar, po në mënyrë me të vërtet kualitative dhe të ketë rezultate të mira për tash derisa u përgjigjen këto I hapet disa tema shumë të rëndësishme sa I përket lidhjes pushimi dhe puna dhe programimit të pushimeve. Nganjëherë ashtu siç lypet të dim të punojmë, të gjajmë prioritetet në punë, në aktivitetin tonë, me një farë mënyrë është një art pushimi, nuk është vetëm të largohem nga puna, se mund të jetë një kohë edhe ma stresuese se kjo e punës, sepse nuk di me mbush me diçka. Ai problemi I kohës moderne se si duhet ta mbushi kohën e lirë, që është një po ashtu një problem psikologjik, emocional I njerëzve të kohës moderne, ose ajo që e thatë jo që janë të lidhur vazhdimisht, edhe pse janë pushim, sa rrinë mu shkëpuc nga e ritëm që e kanë gjatë tërë vitit apo gjatë kohës aktiviteteve të tyre. Sa është e rëndësishme që njerëzit I mësojmë të dinë ta kenë një të themi disiplinë thojza të menaxhimit të kohës së tyre. Edhe të dinë kur është puna, edhe të dinë kur është koha e lirë. Domethënë të mësojmë njerëzit ta shfrytëzojnë jetën e tyre dhe kohën që të jenë në favor të tyre. Edhe në aspektin psikologjik që nganjëherë ky aspekt është shumë I rëndësishëm se njerëzit ose I bën të rehatshëm ose I streson vazhdimisht edhe në pushime. Po do në fatmirë në parim është shumë e vështirë me e kriju disiplinë për diçka të caktuar. Shumica e njerëzve gjatë gjithë vitit pra pjesën më të madhe ja kushtojnë punës, ndërsa një pjesë shumë vogël ja kushtojnë pushimit. Duke qenë se ndoshta siç e thatë edhe ju më herët, njeriu I kohës moderne është gjithmonë në kërkim të diçkaje më tepër, nëse mund ta themi kështu, ndërsa harron që aspektet tjera shëndetësore, fizike, emocionale dhe psikologjike janë po ashtu jashtëzakonisht të rëndësishme dhe po që sa ato nuk janë në nivelin e duhur dhe nuk janë të dyjat ashtu si ne dëshirojmë normalisht që në harmoni njëra me tjetrën, ato pa njëra tjetrën nuk janë të plota. Pra në qoftë se nuk I kemi këto normalisht që s'kemi mujt edhe punën tonë gjatë vitit me e krye ashtu se si ne kemi dëshirë dhe se si në fundit ashtu si kërkohet për nesh. Prandaj krijimi I një disipline është e vështirë, nuk ka le të themi kështu një formulë të saktë, por normalisht që ndoshta kjo vije edhe do duhet shpeshherë vije edhe mbi bazën e modeleve të caktuara. Për shembull, ne si fëmijë kemi parë që ndoshta në familjen tonë gjithmonë ju ka kushtuar rëndësi ose ka qenë prioritet pushimi dhe ashtu në një farë forme e vazhdojmë, le të themi kështu kushtimisht një traditë e tillë, por normalisht tutje ndikojnë edhe faktorët e tjerë të cilët na mundsojnë ose nuk na mundsojnë të kemi pushime, por në përgjithësi është mirë ndoshta zbëhemi të tepër nëse e themi që pushimet janë shumë të domosdoshme për mirëqenien edhe funksionimin e përgjithshëm, sidomos te aspekti psikologjik, sepse në fundit me pushime të mira, të mirëfillta, normalisht që ka me urrit edhe kreativitetin punë, po edhe produktivitetin punë. Sa më shumë që t'jemi të ngarkuar, nëse në vazhdimsi përjetojmë stres kronik, normalisht që edhe produktivitetin punë është jashtëzakonisht I vogël edhe puna nuk kryet ashtu si duhet. Besoj që nuk është e tepërt me thonë që është e domosdoshme sepse është reale, është diçka që nuk mund të funksionojmë pa ndërprerje nëse nuk e bëjmë një pushim.
sepse edhe vetë fakti edhe në aspektin teologjik ishtar, edhe të diellën e kaluar bile po e themi ashtu të kthehemi pak në atë ungjillin që Jezusi pasi që apostujt ishin në mision, që i shpërndau që të shkojnë të predikojnë në gjithë krahinën e Galileis, u kthyen të gëzueshëm të i thanë çka kanë bërë, dhe të e pa atë lodhjen e tyre, sigurisht është lodhje misionarike të themi, Jezusi i thret që të tërhiqen në vetmi, sepse thotë Ungjilli nuk kishin kohë as të hanin as të pinin. Domethënë kishte shumë njerëz aty. Dhe edhe ne kemi nevojë të tërhiqemi dhe të pushojmë për ta parë atë. Don Stefan nga ky aspekt, çfarë Jezusi ka dashur na mëson këtë metodologji e cila sa është psikologjike, shpirtërore të dyjet, pasi aja psikologjia shpirtërore që shumë edhe studiues që i vazhdimisht jemi marrë edhe ne gjatë studimeve teologjike, e që kohën e fundit po përgatitet ta bëjmë edhe një libër Bota e të rinjve nga aspekti psikologjik, shpirtëror, një ndërlidhje shumë e bukur për botën e të rinjve për t'ju ndihmuar që të kuptojnë disa lëvizje psikologjike dhe shpirtërore. Sa është e domosdoshme kjo metodologji e Jezusit edhe në aspektin ton kishtar, por jo vetëm. Më pëlqeu komenti i Papës pikërisht për këtë rastin e Jezusit që i thret nxënësit në vetmi. Thot, nuk i ka thonë shkoni, po ejani. Domethënë, edhe kur i ka dërgu pej vetes, por edhe kur i ka thirr, prap i ka thirrën vetmi, por prap ka qenë ai aty. Domethënë është shumë e rëndësi që ta kuptojmë që Zoti duhet me qenë edhe kur jam me vetveten, sepse me vetveten humbi, s'dim ku t'ja fillojmë, si thosh. E Zoti është gjithmonë këtu pranë nesh. Kjo është ishte dashur me qenë një thirrje ngushëlluese kështu, një e vërtet ngushëlluese për secilin prej nesh, që të marrim guxim të tërheqemi në vendet pabanuara, ose në vetmi, ose të hymë në vetvete, ashtu të themi. Për shkak se Krishti e ka kuptuar edhe një gjë, prej kësaj mësojmë, që duhet me qenë real, mi vërejt edhe kufit. Deri ku mund të shkojmë. Deri ku mund të shkojmë, sepse nganjëherë njeriu hyn këtë fantazinë e kësaj bote që gjithçka është e prodhueshme, gjithçka mundem, gjithçka edhe shpeshherë i harron këta kufit e vet. Është e mundshme që edhe apostujt ndoshta e kanë tepruar. Po them nga perspektiva ime, edhe e ka po nëse mund ta shtoj, tash pasi edhe un jam aty prifi që edhe unë të bëhem një bashkëbisedues, jo vetëm të jetë një bashkëbisedim i përbashkët, sigurisht nganjëherë kur të prohet në aktivitetin ton të lodhshëm, nuk mund të arrish ta bësh punën mirë. Edhe në aspektin e ungjillëzimit dhe misionaritetit që e kemi. Këto dëshirat e mira për të arritur gjërat shumë me bëj gjithçka mi arrit gjithë njerëzit, por nganjëherë kur jeti e për i lodhur ose kur s'arrin ta jesh i freskët, i vetëdijshëm çfarë je të bë, mund ta bësh të kundërtën. Kështu që nuk duhet kjo po m'pëlqen që e thue do Stefan që të kep të dim, ti shohim, ti bëjmë kufit tanë. Deri në këtë kufi, deri në këtë pikë mundemi, dhe pastaj na nevojitet një kohë e lirë kur ne reflektojmë për vetveten. Se unë prapa kësaj më fal që po ti ndërpres fjalët. Prapa kësaj e shoh një mentalitet që po përvidhet edhe tek besimtarët, që gjërat të bëhen si shpejt, gjërat të grumbullohen e kështu me radhë. Gjë që është një rrezik që duhet t'ua bëjmë me dije edhe të rinjve, me gjitha ato dëshirat e mira, që të dinë të familiarizohen me vetmin, me meditimin, me gjërat e shpirtit e kështu me radhë. Po pikërisht kjo edhe ky emision, kjo temë që kemi zgjedhur në këtë kohë, është si një ndihmë edhe për besimtarët edhe për njerëzit që na ndëgjojnë, gjithë ata njerëz vullnet mirë, që ta prekin këtë temë të pushimit, që të dinë që dëgjona në jetën tonë, nganjëherë nëse dojmë, thotë shën Ambrosi, nëse dojmë që gjanat tona të shkojnë mirë, nganjëherë duhet të pushojmë të mos i bëjmë.
Kështu që për më shku edhe pjesa e dytë e emisionit mirë, atëherë për bëjnë një pauzë të vogël me një pikë muzikore nga regjia, e kthehemi prap për të vazhduar temën tonë. Të dashur dëgjues, jemi kthyer përsëri në emisionin Bashkëbisedime në studion e Radio Maris Kosova këtu në Prishtinë. Unë jam në mikrofon Don Fatmir dhe kam dy bashkëbisedues, Dr. Violeta Zefi dhe Don Stefan Dodes, po bisedojmë mbi temën koha e pushimit në nevojë njeriut modern. Në pjesën e dytë dëshirojmë të fokusohemi e nderuar në atë pjesën e si duhet të organizojmë një kohë pushimi. Nga njëherë edhe aty krijohet një stres para se me shku në pushim më tepër se sa ndoshta gjatë tërë kohës punës tonë gjatë vitit. Si preferohet, si duhet ta mbushim atë dhe si ta organizojmë një kohë pushimi. Megjithatë nuk është një organizim si punës, zgjosh në mëngjes, kikjet orar, e kthesh në punë përsëri, por megjithatë ka nevojë njeriu të organizon edhe pushimin e vet. E vërtet, Don Fatmir, një pjesë e madhe e njerëzve e planifikojnë pushimet e tyre, por ka dhe një kategori tjetër njerëzve të cilët krejt spontanisht fillojnë pushimet e tyre. Por pjesa më e madhe e tyre, le të themi kështu, i planifikojmë dhe me të drejtë ju potencua që edhe planifikimi për pushime shkakton një lloj stresi. E tash paramendojeni se çfarë lloj stresi shkaktojnë aktivitetet tjera ditore. Kështu që nuk ka ndoshta edhe këto nëse mundim me thonë formula sakta, sepse varet nga individi ose nga organizimi i familjes se si ata dëshirojnë ta planifikojnë pushimin e tyre, por ndoshta preferohet ose kish me qenë mirë se ardhur nëse pushimet e tyre janë pak më të larmishme se sa zakonisht jemi mësuar me dëgju. Për shembull, shkanin kuptoj me këtë që për fëmijët krijohen më shumë mundësi për eksplorime ose le të themi kështu
mësime të reja në lidhje me vendet ku I vizitojmë, njoftohemi me tradita të reja, për shembull me ambientin ku s'kemi qenë asnjëherë, të kuptojmë diçka më tepër rreth atij vendi ose kulturës tyre, traditës, format gatimit, sepse ka gjithçka tjetër, gjithçka që mund të holumtojmë në vendet të cilat nuk e kemi vizituar më herët, dhe gjitha këto janë eksperjenca të mira, të cilat le të themi kështu kushtimisht e rrisin individin. Por një pjesë tjetër e rëndësishme e cila besoj pa ngarkesë të madhe do duhet preferoj është leximi, është një element I rëndësishëm. Një pjesë e madhe njerëzve nuk I kushtojnë edhe aq shumë rëndësi sepse janë shumë ngarkuar, por ndoshta pushimet normalisht që ne I shfrytëzojmë për të pushuar, po një libër ndoshta I një natyre caktume që prek tema cilat janë me interes për individin, normalisht janë gjithmonë të mirë së ardhura dhe preferohet që na shoqërojnë gjatë pushimeve tona. Unë zakonisht gjatë pushimeve lexoj më shumë se sa në pjesën tjetër, sepse ndoshta pres disa libra që s'kam kohë t'i lexoj gjatë vitit për shkak të punëve që I kemi sicili, edhe atëri ato libra që presin me plot dëshirë I pret me lexu, atëri I lexon në kohën e pushimit. Nganjëherë lodhesh në aspektin mendor, por është një knatësi të kesh me vete një libër ku hymë në një botë me të cilën ndoshta edhe relaksohesh me ato libra të cilat ty të pëlqejnë. Pikrisht nga ajo që më nxitën një pyetje, një çështje I shohim në për reklama shumë njerëz, shumë shtëpi botuese, shumë kompani, ndoshta agjenci të ndryshme japin literatura të ndryshme dhe bën reklama që të mund të marrim ato libra. Sa ndikon argumenti I leximit, argumenti I një zhanri apo varësisht për librit që ndoshta mund ta prish edhe pushimin në libër? Kjo ndoshta është thjesht mendim personal, por megjithatë unë po e ripotencoj që librat gjatë pushimeve për pjesën më të madhe të njerëzve duhet të jenë libra me tema përditshme në kuptimin që ose të kuriozitete ose të mësojmë diçka që nuk e kemi ditur më herët, ose do të kuptojmë diçka në lidhje me kultura caktuar ose me vendin cilin e kemi vizituar, ose e jo të natyrave tjera profesionale shkencore, sepse ato normalisht janë shumë përcaktuara për njerëz profesioneve të ndryshme dhe normalisht ato vetëm nuk kishin me pas efekte relaksues ose nuk do të na jepnin informata s'mundesh me absorbu atë kohë e pushimit. Absolutisht, po normalisht ato janë të përjashtuara, vetëm ata njerëz të cilët e kanë fare. Interesante është kjo. Është për shkak se nganjëherë disa libra të cilët mund me shkaktu një impakt shumë të rënd të njerëzit. Jo aspekti shkencor, po një zhanër kriminalistik, një zhanër horror, një zhanër I cili të njerëzit të cilët nuk janë të gatshëm, ndoshta në aspektin psikologjik ta lexojnë atë dhe në pushim mund t'i ndodh një gjë e cilën nuk do ta lë të qetë. Shumë e vërtet. Prandaj edhe me të drejtë thuhet që një libër kemi dëgjuar shpesh herë që njerëzit deklarojnë që një libër ju ka ndryshuar jetën. Kjo zakonisht ndodh në aspektin pozitiv, por edhe kjo që po thoni ju mund të ndodhë edhe në aspektin negativ, prandaj edhe përzgjedhja e librave është një element shumë I rëndësishëm. Njerëzit kanë shumë tendencë të lexojnë libra të cilët janë do të thotë parapsikologjik, pra në kuptimin që libra që kanë udhëzime se si duhet të veprojmë, si duhet sillemi, si duhet jemi të lumtur e kështu me radhë, po megjithatë është në rregull nëse atyre ju pëlqen një diçka e tillë, pse jo? Ndoshta nëse janë të përgatitur, për shembull libra ezoterike, spiritualizma, janë gjëra shumë të rrezikshme me të cilat për shembull rinia që është pak më kurioze dhe vjen ndoshta nga pushimet me çrregullime mendimesh, të cilat nuk japin një harmoni apo një qetësi shpirtit. Dhe kjo nganjëherë tu e pa edhe unë gjitha ato zhanre të cilat
trejat e botës tash moderne i preferon. Më ka lind kjo pyetje dhe ka menduar një kohë gjatë se si mundet njerëzit t'i çojnë me një drejtim krejt të kundërt nga ajo që ata e dëshirojnë. Do shtjefën në aspektin edhe kishtar për teologjik, shpirtnor, preferojnë shpeshherë pastorali i turizmit që kisha e promovon në pjesët bregdetare që për fat keq të në Shqipëri, në Malzi, kjo pjesa jonë ende nuk e ka të zhvilluar, ndoshta për shkak të mungesës e traditës e gjitha kësaj, por ajo që bëhet edhe në shumë vende është që i bëhet një asistencë e cila ka nevojë besimtari dhe njeriu ta ketë edhe gjatë pushimeve. Edhe nga përvoja ime që kam pasur në këto vende, e shoh se sa e bukur kur njerëzit edhe gjatë pushimeve nuk që e thate ju përpara nuk e largojnë Zotin, përkundrazi dëshirojnë me përjetu ndryshe Zotin. Dhe atëherë kisha e ndihmon këtë me përjetue sa më mirë. Dhe më thënë meshët gjatë dielleve, ndoshta një aktivitet i cili na ban shumë ma atraktiv pushimin tonë. Për shembull, ato lojnat verore, kampet, shëtitjet me fëmijë në vende të ndryshme, jo vetëm në plazhe, por edhe në natyra të bukura kur fëmijët i përjetojnë ose thrit, e familje, besimtarët, i përjetojnë disa gjëra të cilat ja relaksojnë dhe ja ripërtrin jetën e shpirtit. Po, kjo kishte me qenë edhe detyra e kishave, ashtu të them, famullive, pikërisht që njerëzve mi u ofru këto mundësi që njerëzit t'i gjejnë edhe t'i zbulojnë edhe ato nevojat shpirtërore, sepse nga një herë janë tepër të fokusuar vetëm nga ona e nevojave fiziologjike, ashtu të themi, edhe emocionale, por është më rëndësi mos mi harru nevojat e shpirtit, që edhe shpirtin ta qetësojmë, ashtu të themi, e shpirti qetësohet vetëm Zotin. Në kuptimin burimin e jetës. Prandaj edhe kisha, kohëve të fundit kisha në Kosovë e vrej që nëpërmjet famullitarëve, në të veçantë këta që janë edukuar edhe në Itali, si duket më shumë e preferojnë këtë stil të baritores, ashtu me thënë, veprimtarisë baritore që gjatë verës ti mbledhin fëmijët dhe disa ditë vërtet nëpërmjet lojës, nëpërmjet aktivitetet e ndryshme, relaksimit, t'ju ofrojnë një mundësi që ta njohin vetveten, njëri tjetrin edhe Zotin. Vërtet, unë ashtu të them si edukator fetar, për mua shumë e rëndësishme që një fëmijë ose po edhe një i rritur, një i ri, të di ta mbaj kontaktin me vetveten, me nevojat e veta, që mos jetë vazhdimisht dikun jashtë, dikun me kërkesat e të tjerëve e kështu me radhë. Por aty ku është, me ato mundësi ku i ka, ta bëj atë më të mirën. Edhe është e mundshme. Nuk është të thonë pa tjetër të shkoj në Australi, ti krijoj. Edhe në vendin e vet mund të jetë një gjë atraktive. Pikërisht sepse tek e fundit askush nuk i ka rrethonat perfekte, në mënyrë që të thotë që ha tash u pushova. Madje mund të jetë edhe bashkë kundërta, atë që i kanë disa ashtu të themi përparësi, personi nëse nuk u mësu si mi përdor edhe si me integru vetveten. A mund të jenë të lojna, kampi veror, aktivitetet e ndryshme që organizon kisha në përfamulli të ndryshme, një element solidariteti i të fëmijëve dhe të rive që gjatë vitit ndoshta nuk kanë mundësi shumë me zhvillu këtë aspekt shpirtëror, po aty mundsohen në bashkërisë grupe të krijohen disa solidaritete, disa emocione dhe ndjenja shpirtërore të cilat ju ndihmojnë në rritjen e tyre. Pikërisht, sepse një prej nevojave të shpirtit është raporti i mirë me të tjerët. Po dhe ata që punojnë, që e përmendëm se gjatë verës që punojnë, për mua, si prift, ashtu të them, është e rëndësishme që besimtari, edhe nëse punon gjatë verës, të mësohet ta
krijon një raport mirë, po e zëm me shefin. Sepse nëse nuk i kushton rëndësi raport me shefin, si do të pushosh? Ose që nëse je shef, si të jesh i ndershëm karshi atyre që punojnë, punëtorëve. Do me thënë që ky raport, do me thënë që nëse vjen një iri dhe këshillohet me mua si ta kaloj verën, sigurisht që do t'i them që ta kesh parasysh këtë gjë, sepse ti mund të fitosh para, por nëse i prish raportet me njerëz, çka ke fituar? Në fillim Do në fatë mirë, do me shtu diçka. Të shtashtoj diçka dhe të ndërlidhe me fjalën e juaj edhe do në shtjefnit po ashtu, në lidhe me kampet verore dhe rëndësinë e tyre tek fëmijët. Është jashtëzakonisht shumë e rëndësishme që organizohen kampet e tilla verore për fëmijë, sidomos për fëmijët, për faktin që loja është një prej elementeve më të rëndësishme, jo vetëm për aspektin e socializimit me njëri tjetrin, por njëkohësisht edhe për krijimin e ndjenjave ose emocioneve pozitive, siç është ajo që thatë ju më herët, për shembull, ndjenja e solidaritetit ose ndjenjat e tjera pozitive, të cilat i mësojnë fëmijët që të ndajnë të mirat përbashkët me njëri tjetrin, dhe vetëm deshta me potencu që është jashtëzakonisht shumë e rëndësishme se nëpërmjet lojës fëmijët mësojnë jashtëzakonisht shumë për veten e tyre, por njëkohësisht edhe për të tjerët. A guxojta të ndërlidhem, do me thënë, shifë sa është e rëndësishëm që sidomos edhe të rinjve dhe fëmijëve të ofrojmë edhe modele tjera, edhe mënyra tjera. Ato që e tha edhe Violeta, do me thënë që mos të mbesim rob të një tradite, se nganjëherë ose disa shprehive të mëparshme, që të mendojnë se vetëm ekziston vetëm një mënyrë që unë të pushoj. Jo, ka shumë mënyra. Do me thënë, një prej tyre është edhe kampet, një prej tyre është leximi, një prej tyre është shtektimi në vendet shenjta, shëtitje të ndryshme. Fillo, provo, shefe, çka është për ty, çka ta pushon shpirtin. Do thënë, edhe vërtet jena të ndryshëm, e kena nevojë të ndryshme, por ti fillo gjeje cila është ku të pushon shpirti, në çfarë mënyre. E kështu me radhë, po gjithmonë duhet pas parasysh ta pasuroj shpirtin, por edhe kur mos t'i harroj raportet me të tjerët, se edhe vetmia është rëndësishme, por edhe gjithashtu raporti me të tjerët. Nga ajo që biseduam deri më tani dhe ato që e përmendëm në fillim të emisionit, nganjëherë të tjerët e shohin pushimin si diçka pasive, diçka një kohë e asgjës, një kohë e mos bërjes asgjë. Edhe më bie në mend këtu, a mund të jetë pushimi edhe një faktor demelimi i njerëzve? Shiko, në thash edhe më herët që secili prej nesh e ka mënyrën se si i sheh gjërat. Nganjëherë ne jemi pak të prirur që edhe pushimet të shndrojnë pak në pasivitet. Për shembull, bëjmë gjëra thjesht rutinore, prej mëngjesit deri në mbrëmje kemi planifikuar se çka do të bëjmë. Për shembull, nëse kemi shkuar në dikun në një bregdet, e dim se në sa ora do zgjohemi dhe në sa ora do kthehemi, pra diçka shumë rutinore. Në fakt këtu janë pushime pak të mërzitshme. Jam e vetëdijshme që një pjesë e madhe njerëzve ka nevojë për një pushim të tillë, por ndoshta që të pasurohet ai pushim më shumë dhe më tepër, do duhet që të përcillej me aktivitete tjera, për shembull, siç tham edhe më herët, tek florime, vende ose të ambientit ku kemi shkuar, ose thjesht pasurohemi në aspektin e eksperiencave, të cilat do t'i kujtoj me vonë si eksperienca të rëndësishme. Pra është e domosdoshme që edhe atë kohën e pushimit, ku shumë njerëz mendojnë që duhet me bazë gjatë, që duhet me pasë një kohë largimi total nga gjithçka, duhet ta mbushë me diçka, sepse s'ka periudhë të ekzistencës së njeriut që mund të jetë e zbrasit. Kisha shpeshherë e thot dhe mua kjo më pëlqen ta kujtoj për herë që nuk guxojmë ta harrojmë shikimin e të bukurës, që të mund të pushojmë edhe në këtë aspektin e syve, e atij emocioni që kemi dëshirë për diçka të bukur. Që gjatë verës, gjatë kohës së verës, shumicën e vendeve ku ka kulturë, muze, kisha të bukura, atëherë shtohen oraret shumë më gjatë që milan turistët,
ata që pushojnë për me shijue veprat e artit. Dhe kjo është shumë e rëndësishme që gjatë pushimeve, gjatë kohës kur unë tërhiqem nga koha, nga ritmi im i punës, të mund të kam një eksperiencë të bukurës të shoh ndryshe, sepse ai na animon me pa të bukurën edhe në jetën tonë të përditshme. Sa ne jemi të vetëdijshëm për këto në Kosovë. Edhe pse për fat keq ne s'kem pas ndoshta këtë mundësi të eksplorimeve sa shtete tjera për shkak të situatave që kemi pas deri më tani, por sa kemi nevojë ta bëjmë këtë hap ne, që mos shkojmë vetëm në Bregdet, mos shkojmë vetëm të hamë dhe të pijmë, ndoshta ta ngarkojmë edhe fizikun, edhe mendjen tonë, por ti orientojmë njerëzit që të pushojmë në këtë drejtim të eksplorimeve të vendeve të bukura, të vendeve të kulturuara, të vendeve me muzeje, me gjana të cilët ne ndoshta i kena pa vetëm në libra apo në televizion, por të shkojmë të shohim nga afër atë përjetimin dhe ndoshta pasurohen duke pushuar. Ju me të drejtë e theksua që ne jemi një shoqëri e cila kemi qenë dhe i vund të kufizuar dhe pa mundësi, fatkeqësisht akoma pa mundësi të mëdha të lëvizjes dhe edhe faktorët e tjerë, gjendja ekonomike, sociale, politike, po ashtu na ka pamundsuar që të mos eksplorojmë ose të mos dalim për të parë kultura tjera, vende tjera të cilat e pastrojnë jetën e individit. Tash një pjesë e caktuar e njerëzve ka një mundësi të tillë, fatmirësisht, dhe edhe ata që nuk e kanë edhe aq shumë mund ndoshta këto në vendet që i përmendet ju në vendet e rajonit, po normalisht një pushim i mirë është ai i cili do të thotë na jep mundësi për të parë ose për të eksploruar vende të cilat se kemi parë më herët, edhe me të drejtë Don Shtypni tha që duhet shohim përtej asaj cilës jemi mësuar, vetëm themi se kështu bëhet diçka ose kështu duhet bëhet. Duhet shohim edhe përtej perspektivave të cilat i kemi në vendin tonë dhe normalisht kjo është vetëm një pasuri jashtëzakonisht e madhe për individin. Nëse guxoj të ndërlidhem me përvojën e ballafaqimit me terren. Mendoj që është jashtëzakonisht e rëndësishme të mësojmë edhe njerëz tanë, ashtu të them, që të kenë guxim të ballafaqohen me terren, me gjërat e reja. Sigurisht që kjo në fillim është një lloj sfide. Askush nuk e mohon që është sfidë që dalsh nga vetja, që ti kontaktosh njerëz që flasin ndryshe, kanë kulturë ndryshe, arkitekturë ndryshe, kështu me radhë, mendime ndryshe, kuzhinë ndryshe, gjitha. Han ndryshe, domethënë ja vlen të ballafaqohesh me këto sepse vetëm çka e pasuron vetveten. Çmimi që do të paguar është një lloj pasigurie, është një lloj se si do të sillem e kështu me radhë, por që të bën mirë sepse të aktivizon, të hap të shtim me menu edhe për tjetrin, edhe kjo shpirti t'i bën mirë. Dhe kjo është pasuria që mund ta marrmi, çka është edhe më e rëndësishme që më vonë pastaj kujt i bluj me men do gjëra se si kam reaguar unë, si kanë reaguar të tjerë dhe kështu me radhë, e filloj ta njoh edhe vetveten, filloj të më hapën ata horizontet edhe vërtet shem më larg. Për temën e pushimit, punës edhe gjitha këto që i biseduam, sigurisht do të kishim shumë pyetje, edhe shumë interesante. Ajo që më ban kurioz, por edhe më intereson, ndoshta edhe shumë njerëz e kanë bërë këtë pyetje pasi jemi ka fundi i emisionit. A mund ta marrim pushimin dhe është një kohë pushimi ku ndoshta shumë probleme familjare apo në çifte, kjo më shumë të dyve, por aspekti psikologjik i çifte nga herë kur kanë probleme gjatë vitit e marrin pushimin me u taku ndoshta pa atë ngarkesën e kohës, punëve gjitha, të ndoshta ato shumë probleme që i kanë ndoshta të mund të zgjedhin. A mund të jetë pushimi një kohë e volitshme për zgjidhjen e problemeve në çift dhe në familje? Absolutisht po. Këta them
sepse edhe në fillim e thash që studimet kanë treguar që pushimi është një element i rëndësishëm i forcimit lidhje familjare, e rrjedhimisht atyre që i thatë jo, prandaj pse jo, do thot mjafton ndoshta pak kohë, 2-3 ditë ose edhe më shumë, që njerëzit të ritakohen kushtimisht me njerëzit e afërt, familjes, t'i kushtojnë më shumë vëmendje dhe kujdes dhe normalisht pse jo t'i forcojnë edhe lidhjet e tyre. Për ata që kanë probleme nga njëherë, kanë kriza në familje, Absolutisht, duhet gjithsesi ta gjejnë një kohë koncentrimin ndoshta që e pushimi ku takohen me njëri tjetrin. Ndoshta është më rëndësi që me thonë që edhe krizat e ndryshme dhe problemet e ndryshme janë krejtësisht normale, vetëm se duhet të dimë që t'i pranojmë ato si të tilla dhe të mundohemi që të gjejmë zgjidhjen e duhur për secilin prej atyre problemeve me cilat përballemi secili për nesh, dhe pushimi shfrytëzohet si një element i rëndësishëm për të evituar streset ose problemet me cilat përballet njeriu modern në shekullin 21. Do shtjefen? Po, mos të harrojmë që pushimi i qetë në shesh disa gjëra që deri më tash i kanë qenë anash, ashtu të themi. Prandaj nuk duhet të pikërisht, nuk duhet të na hutojnë nëse pa prit mas na dalin probleme të reja në pushim. Pa prit mas e shohim, ky qenë ka vllau ose motra ime ose gruaja ime, në kuptimin pe rris, po në kuptimin që nuk i ka kushtuar shumë vëmendje dhe pa prit mas e pranimit. Domethënë pa panik, domethënë nëse edhe dalin shesh problemet që i kemi pa që vërtet nuk i kemi kushtuar vëmendje, mendimin e Zotit, me lutje, me bashkëbisedim, me komunikim pikërisht, kjo është momenti, pastaj që kuptohet disa probleme kërkojnë më shumë kohë, disa më pak, por më rëndësia është që kafshat mas kafshatet, domethënë më kanë real, siç kemi thënë, por në mënyrë vërtet, si thosh, jo as duke i zvogluar, as duke i zmadhuar, por këtë e bëjmë gjithashtu ndoshta me një këshillim, me dikujt që ka përvojë, me lutje e kështu me radhë. Kjo që thoni ju dytë që sigurisht pajtohem plotësisht me ju, dhe sa është e rëndësishme të jemi afër edhe ne aspekti i kishës afër njerëzve që janë në pushime. Se ndoshta në takimet në pushime janë takimet shumë relaksuese, ku njerëzit e krijojnë, pastaj edhe gjajnë një zgjidhje për edhe planifikojnë. Unë para 2 javë i thash edhe në kish, tash kemi filluar një kohë pak pasive në kuptimin e organizimeve këtu në Famulli, në Prishtinë, dhe por mundoni që gjatë kohës së pushimeve të meditoni, të reflektoni mbi vetveten, mos të harroni lutjen, dhe në fakt pushimet mund të jenë ato kohë ku ne planifikojmë gjëra shumë të bukura për të ardhmen tonë. Faleminderit shumë që ishit sot me mu për të biseduar një temë të rëndësishme. Besoj që dëgjuesit kanë mund të marrin shumë pika të rëndësishme, se si të organizojnë, të japin rëndësi pushimit, por gjithashtu edhe punës, mos të harrojnë që pas pushimit, pa një dembelitit të pruar, të kthehen rendit dhe përgjegjësive të tyre. Sepse pushimi na ndihmon të jemi më përgjegjës në atë për çka jemi thirrur si profesione, si thirrje që Zoti na ka besuar. Faleminderit që ishit edhe ju dëgjues gjatë kësaj kohe me ne. E shpresoj që ju kemi dhënë ato më të mira të mundshme që të meditoni mbi këtë kohë të bukur të pushimeve.